Oriana, me ëndrën për të bërë balerin. Jo, nuk është balerin, por ashtu e ëndron ajo baletin e mjelmave aq shumë të dëgjuar. Ndjesi fëminore duke u përpjekur të gjej ëndrën e saj vërtet tek liçeni i mjelmave, duke besuar në magjinë e një zane pranë liçenit që do ta bëjë balerin të vërtet. Të bëhen balerin. Thank you.